Përshëndetje, unë jam Mars dhe kam zgjedhur të lexoj këtë librin. Prapa te e po vjen Marku me qira fjala, i përshpëriti ajo Anës tek sa ulej pranë saj në një karrige. Fytyra Anës mori një shkëlqim të menjëhershëm. Si dukem, i përshpëriti ajo nervoze. Këndshëm, ja ktheu ajo si për t'u marrë me diçka, i vuri Anës një vulë në dorë. Ana u bë gati të protestonte, por Marku qëndronte tashmë përpara saj. Ajo u abëri me kokë të tjerëve në formë përshëndetje, pastaj tha: "Ç'kemi Ana, Koni, Billy dhe Dina u pa në sy. Koni duhet të kafshonte buzën që të mos qeshte." Me nditim i ktheu kokën në drejtimin tjetër. "Ç'kemi Mark?" tha Ana. Dhe pse faqet e saj ishin pak të skuqura nga toni gjeroz, fytyra e saj mori një nuancë rozë dhe më të dukshme. Marku futi njërën dorë në xhepin e xhinseve të tij, edhe tjetrën i kroj pasigur pjesën të pasme të kokës. Mendoj që po të hymrena, murmëriti ai. Kam tërnin e banakut besoj. Ska gjë, thana me zë të ngushtë. Mund të shihemi më vonë. Po, shihemi më vonë. Dorën nga xhepi dhe përshëndeti anën. Pastaj u kthem shpejt dhe u zhduk në turmën e diskos. Koni i qeshi anës, ajo ja ktheu. Pas disë more, kur turni i tyre mbaroi, përfundoi, ato u akaluan përgjegjësitë dhe ulën pasuesve të tyre të turnit. Billy tundi kokën dhe rënkoi. Nuk kam dërmend të punoj në post. Nuk e dija që vulosja ishte punë kaq e lodhshme. E gëzuar ditën e librit.